Sot është loja ma interesante e, për të gjithë shqiptarët, se qysh, qysh është mbush sheshi këtu, shpresoj me u mbush edhe në Serbi me plot flamura kuq e zi, e m'jau plas loqkën e zemrës, edhe me gjithë qenien time, lutna dhe shpresoj që uh, djemt me pas sukses sonte e me fitu kundër tyne. Do të ishte përtej mrekullueshme, besomni, është çështje ndjenjave, veç këshyrni, ty fol që tash, veç këshyrni, po më rrëqethet i gjithë trupi, sepse e ndjej këtë pjesë kur e thom, kur thom që me gjithë qenien teme lutna që sonte me fitu Shqipëria, edhe në qoftë e vetmja lojë që e fiton këtë Inshallah edhe edhe kualifikohet e krejt, po edhe me kon e vetmja lojë që i fiton e, në këtë garë do të ishte e mrekullueshme. Shpresoj shumë që kanë me fitu, ko me provu prap me transmetu në menaxheri.net, veç kur e hapni menaxheri.net, shkoni poshtë me njëherë mas shkrimit është videoja, në 8 40 ose sa, 5 minuta, 10 minuta përpara e nisi streamin.